Në qytetin e Shkodrës çeli si parin edicionin 55 i këngës për fëmijë në festivalin barkomtar që bashkon zërat më të bukur të të vegjëlve nga të gjitha trojet shqipfolse. E veçanta e kësaj nate të parë ishte akordimi titullit mjeshtër i madh nga presidenti i Republikës për drejtorin e këtij festivali Kujtim Alia. Një natë ndryshe e ka quajtur natën e parë Alia, ndërsa nuk shmange emocionet e këtij titulli të akorduar pas një pune mbi 20 vjeçare në drejtimin e festivalit. Vjen mirë sepse kur të vlerësojnë për punën, por unë këto vlerësime i kam marrë në rallë parë nga bashkëqytetarët e mi në çdo cep të Shkodrës dhe ndihem shumë i lumtur nga institucionet e qytetit edhe nga institucionet kombëtare. Dhe kur bashkohen gjitha bashkë në një fest të tillë, kuptohet që gëzimi është edhe më i madh. Festivalin barkomtar i këngës për fëmijë që ka ngjitur në skenë mbi 30 artistë të vegjël me krijime të reja, do të kurorëzojë fituesin mbrëmjen e së shtunës.